Tualetet e vetme publike në qytetin e Gjirokastrës që ndodhe në zonën muzeale pranë bashkëtesës të qesë janë jashtë funksionit dhe në kushte skandaloze, ndërkohë që nga bashkia nuk janë marrë asnjë mas për rikonstruksionin e tyre apo për ndërtimin e tualeteve të reja, sidomos në lagjet e poshtme të qytetit që janë aq të nevojshme. Po si s'ka nevoj, ku të vesh? Do vesh në klub, do pish një kafe, të vesh dhe në banjë. Si s'ka nevoj? Banjat kanë qënë, janë buluar, i kanë zaptuar të tërë. S'ka nevoj, kuto që të vesh pa banjë, banja është baza kryesore. Po, që ka ndodhur me banjat që kanë qënë? Ja, ven aty... Po, banjat ju hoqen, ju hoqen banjat që janë për para 3 vjetë. Tani banjat bëhen në për kafeniu, që unë duas duat të vete të pi një kafe dhe të urinoj në banjë. Për në këtë kuptim, për të. Ka nevoj, pa tjetër i ka nevoj. Banja publike, ka nevoj Gjirokastrës? Si s'ka, i detrimi këtë kur ka filluar, dhe banja publike ka filluar, po grumulluar njerëzit për tregëti. Po me ato që janë, çfarë ka ndodhur? Sepse njerëzit që shikoj që venë për sepa pa vlatë. Po, që venë në lokale, po turp, turp për të tërë. Po me ato çfarë ka ndodhur që ka qënë, me banja që ka qënë? I prishën, i prishën, i bëndër të ndërtime e shitërën. Po nuk mendon se do të bëjnë të tjera? Jo, jo, nuk mendon deri tani. S'kan menduar deri tani. 30 vjet i kishin përpara. Kishim jo vetëm banjo publike, dhe këtu tetë veshtatori dhe në pazar, po kishim edhe banjo që të vejë të lajshë. Ato që janë pazar një herë janë të degraduara. Këtu ka në janë për shumë fare. Ku duhet edhe njerë ju për shumë? Ka, s'ka banjo gjikundi. Po me ato që kanë qenë, çfarë kanë ndonë? Po i kanë mbidhur, i kanë për lokale. Ato që kanë qënë i kanë prishu. Si s'ka, rrjet pa banja.